24 orë të fundit kanë rezultuar 18 raste pozitive dhe janë testuar 219 qytetarë. Rastet pozitive kanë rezultuar në Durrës 7 raste, të cilat janë në një fasoneri dhe janë kontakte të një rastit të mëparshëm. Kemi 5 raste në Berat, përsëri që janë kontakte të një rastit të mëparshëm dhe midis të cilve është një personel shëndetësor. Ndërsa në rrethin e Krujës kemi 2 raste, të cilat përsëri janë kontakte, dhe në Tiranë kemi përsëri 4 raste, të cilat janë kontakte të një rastit të mëparshëm. Ne si Ministri e Shëndetësisë e mbështesim hapjen për lehtësimin e masave, por duhet që të gjithë të kemi të qartë që çdo hap që kemi hedhur dhe do të hedhim bazohet në vendimin e ekspertëve. Dhe nëse gjërat vazhdojnë me tendencën përkeqësuesve të ditëve të fundit, do të jemi të detyruar të bëjmë hapa pas